Kosova është e shqetësuar për shkak se ka informacione të rrjedhshme të cilat janë të saktësuar që në Serbi ka ushtrime, bëjnë ushtrime disa nga forcat ekstremiste të Serbisë. Vulini si duket, jo si duket, po sipas informatave, prapë po them të shërbimeve perëndimore dhe jo të shpifura nga neve ose nga dikush tjetër, ai ka qëndruar me këto grupet të cilat kanë pas me fillu kryengritjen e armatosën kohën kur ndodhi ajo në Banska dhe shpërthej ajo mina dhe u zvullua krejt projekti akoma pa fillu. Besoj që në gjithë zonat ku ka koncentruar serb, veçanërisht në zonat e veriut, ka armatim të i cili ka mbet edhe në kohën e prej kohës e luftës, por edhe që ka ardhë atje. Mendoj që Vučić nuk është në pozicion që turnoj ushtrin për ta sulmuar Kosovën, sepse atë do të ishte e kanë provuar ata NATO-n se çfarë është, do të ishte një sulm kundër NATO-s, do të ishte një sulm kundër shtimit rezolutën 244 dhe do të ishte një problem i madh. Por Vučić i po i mbështet forcat të cilat kanë në plan të organizojnë sulme dhe të ashtu quajtur kryengritje në përfshatrat kryesisht në pjesën e Zubin Potokut.